e mi të preferuar, e mik natyrisht, Erand Soli. Të shohim nëse e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Ja ku është Erandi, përshëndetje. Mirë se erdhe në program në Shqipëri. Faleminderit juve për ftesën dhe ju uroj shëndet dhe një verë të mbar. Ne ju falenderojmë me gjithë zemër. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës presim vetëm urime dhe dashamirësira. Bashkë me kapelen e bukur, me flamurin e pazëvendësueshëm. Faleminderit. Po e kishte kështu se i kanë flokët shumë rrëmuj se nga vrapi nga Dua të të tregoj bashkë me ty, të tregoj disa foto publiku, cilat janë, jo se nuk janë treguar ndoshta më përpara, mirë po e gjej një zbulim që mendoj është interesant kur dikush jep një shpjegim, një këndvështrim të ri, një kënd të ri, për foto të cilat i ka në albumin e vetë. Foto e parë ka të bëj me ty dhe është ashtu si që të kemi menduar gjithmonë, me kapelën e famshme, me këtë jelekun, gjilen, për të të bërë një pyetje substanciale, mendoj, Erandi. Ti je larguar nga Shqipëria dhe ke shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku je bërë qytetar amerikan. Si do ta kshendar ti në një 100% lumturin, ose zhgënjimin, ose pritjen për të gëzuar, ose betejen për të qenë i lumtur, si është sa përqind me sa përqind është tani që ti jeton në një vend aq të madh dhe të rëndësishëm? Është 50 me 50, Andi. Por është edhe 200%. Domethënë sepse po aq sa kuptohet që amerikan jemi naturalizuar, po themi jemi kurse shqiptar jemi të gjithë ashtu si jemi, siç na ka bërë nëna edhe babai bashk, po mbi të gjitha kemi një Shqipëria, them, është ai vendi që ka prodhuar dhe prodhon gjithmonë shpirtra të mirë që të lulëzojnë për jashtë vendit dhe të kthehen në Shqipëri pastaj për të mbyllur jetën edhe llogaritë me gjithë punët që kanë bërë në jetën e tyre. Të ka ndryshuar nga pikpamja estetike o stilistike Shtetet e Bashkuara të Amerikës ty? Shiko, Shtetet e Bashkuara të Amerikës thithin çdo lloj vlere. Dhe në këtë aspekt, në këtë kuptim, jo më kanë ndryshuar, po më kanë asimiluar, vetëm emri kanë ngelë pandru, si të është, nga pikpamja, do më thamë. Por gjithsesi, nuk them ndjehem më keq ose më mirë, sepse është si këtu ndjehesh që je qytetari botës. Do më thëmë, del nga shpia, takon një indian, nga rruga tjetër, del një sërb, që të duket sikur e ke vlla. Do më thëmë, se nga që është afër me shpi, pastaj diku tjetër të pret diku tjetër. Për sërbët më duket pak e tepruar ti për t'i patur vlezër, po të pak të nuk i rreh me dëshirën si që mund t'i kishe rraur në këto zonat e Balkanit. Kur themi sërbët, unë nënkuptoj se dhe ata shqiptar janë thell, po nuk e dinë koma. Shiko, duhet të tregoj, të shkojmë bashkë për të reguar disa foto të vjetra. Unë e di që ti ke një lidhje interesante, gjyshja, gjithmonë më vjen nga tregimet që më ke bërë dikur, po ja ku janë, dhe do t'i isha lutur regjis Landin që ose është e mundur, që foton këto të vjetra t'i kemi mundësi t'i kalojmë full, që... Oke. Atere, Erandi, qëfar ndodhë këtu? Ndodhë këtu është Greta e parë e familjes, që është stërgjyshja ime dhe stërgjyshja ime. Dhe më thënë, ne kemi vim, dhe më thënë, këta të dy janë si tush origina, patenta jonë, dhe mbas Gretës dhe, po themi, Gjemalit, u shumun dhe tani janë në familje 5 Greta, 2 Gjemal, edhe presim të shtohemi dhe të tjerët. Ne jemi një familje, dhe më thënë, në përbërjen tonë multietnike, pra ne dhe mu më shioni qik Amerika, sepse... Si të shë Greta e madhe, po temi, ishte austriake. Dhe të treja nuset e djemve i kishte të huja. Një italiane, romane, Elisabeta, tjetërën Evën, Jugoslave, gjyshja ime, që ishte Stambolesh. Dhe si të shë të treja këto gra me një komandante austriake, po them, arritën të edukojnë keneve, do më thënë një loj
dashurie, të kultivojmë artin e shumë me shumë gjëra të tjera, të cilat sapo dilnim nga shtëpia, si thosh, aty përballeshim që welcome Albania, si ndonë, në këtë kuptim. Shohim do disa jemi. Po, jo, okay, këtë. Ja ku janë disa foto. Ja ku janë disa foto të tjera, të cilat dua të mi komentosh. Atëherë kjo është një po historike, si të thush, për familjen dhe për këdo, unë kam marrë shkak me shkryt dhe një skenar për nisur nga kjo foto, sepse kjo foto këtu është prapë Stërgjyshi me Stërgjyshen, dhe janë ditën e 4 shkurtit, kur ndodhi masakra e 4 shkurtit, dhe ata që bën këtë foton, dhe kur dolën pastaj erdhën Gjermanët e morën Stërgjyshin në shtëpi, edhe u zhduk, mami, do më dhënë Stërgjyshja për themi, shkojmë më pas ditën tjetër në komandaturën Gjermane, që ta kërkonin, ta gjenin ku ishte, do më dhënë, ku i kishte shku. I shoqi dhe Gjermanët me shumë ashu e morën e shëtitën e gjezdisën në për gjithë këto pjesët ku i kishin pas këto, do më dhënë që kishin që u të vrarët e të humburit, për them, dhe Stërgjyshi nuk u gjetë kur. Dhe nuk u gjetë kur, por u gjetë paltoja, kjo palto që ka këtu. Dhe ke kjo palto ishte brënda fatura e fotografisë. Dhe nga ejo fatur, do më thonë ngelli kjo foto që është legendare në shpinë tonë, që i kemi të gjithë familje se cili ka atë kopjen e vetë. Si ju ka peshuar juve në kone Enver Hoxhës, të qënit, si me thënë, ndryshe me gjyshër, e me Stërgjyshër të huaj, e me njerës të cilët janë zhdukur, si me thënë, ka qënë? Të gjithë, ne kemi pas një, do me thënë, nga brënda syve edhe të atyre të sigurimit shtetit, të njerëzve, ma dhe edhe fëmijëve të blokut, po themi, kemi qenë shumë, do me thënë njerës, kemi qenë nga shpite dëshiruara, për me asë duke qenë se shpia nga që ishin të gjitha gratë huja, dhe kishtë dhe gratë huja tjera, si tush shqiptarë që ishin martu me to, dhe ishte shpia, për themë, si një tip ambasade, do me thënë që ato gjenin njëra tjetërën dhe minin kene, sigurisht ishim të persekutuar me telefon, ishim dhe të persekutuar me televizor, do me thënë, gjë që sëndodhë me persekutumit e tjerë, por për fakti që meshkujt i kishin degdisur, do më thonë, njëri djali ishte tratari kombit, që ishte tjetëri, ishte si tush nga shkrimtar, poet, aktor, shumë i mirë, përfundojshu shty fuqiat e birës në kombinatin ushqimor, të famshmin, edhe kishim shumë, gratë respektoheshin, por nga ana tjetër edhe luftoheshim me buzëqeshje, si da temi. Ma dhe ka qenë një rast ku Elena, Ismail Kadare, që përfitoj nga rastit ti shprengu shlimet, si të shë familjes, që ishte humbje madhe për artin, për letërsin, për botërore, jo vetëm për ne shqiptarët. Por, ata kishin vajzën e madhe që e silnin ke Stërgjyshja, që ta si dado për ta eduku dhe u detyrun më cakosh që ta mos ta silnin mëse këshin frikin e sistemin se ta që i vinin shpi goca silej si një aristokrate, si një dhe më dhënë gjeratina. Êshtë një foto e jotja në Mosgaboj i vogël me babajnë tëndë mbase? Po, kjo është babajnë dhe njeriu si të është modeli imë. Po themi, përsa i takon pjesës, është dhe buri pari mamas time. Tani, po, nuk komentojmë do të këtu do të. Qëfar, jam kureshtar të di, qëfar legacy, qëfar trashikëmije, qëfar, në qovë se ti kujton sot këtë burë me mustache, që rjedh nga një familje ku me sigurie kanë trajtuar me shumë, me pekule, me dashamirësi, me kujdes, me elegancë, pa dyshime dhe me një kulturë, dojqë kulturë, se të për të kesh gjyshen kishte ky austriake. Po, gjitha i kështë,
Për neve nga se nusja gjajës ishte italiane dhe për hir të asaj mësoj gjithë fisi italisht sepse kishim nga këto shprehjet e bukura që mos ngatërroheshim më men kur ndroi jetë Greta madhe, domethënë stërgjyshja, i tham diabetit që ti nuk mos dil me prit njerëzit se për i këput në i gafe dhe erotoni. Edhe qeshin shkrien gazit edhe. Ja, edhe kur dalin, kur ikin ato që japin dorën në ngushëllime, edhe diabeti aty në fund, edhe i thot atit, ai që lloj kryetari i Këshillit të Lagjës, si ka qenë atyre, edhe i thot, edhe në koka tuaj, faleminderit. U mbyll ngjarja. Ku është bërë kjo fotografi që neve sapo pam? Kjo është bërë aty ku kanë bërë fotografi 80 qitë e shqiptarëve, mas edhe juve. Thash mos ta pyes, po do me isha çuditur shumë, mos kështë qënë në qëndër të Tiranës. Mua më duke cikur ai vëndi ishte për enkas për fotografit. Pikërisht, dhe ti imaginosht tja të regosh brezit sotëm këto që i ka në Instagramin ke gjepi, që atere ishte një vëndi dedikuar ku ishte dhe to... Po jo pa qëllime, thashtë të pjesën e buri pari, më masime, sepse ku mbyte për diktaturën, se si, ashtu, unë për shemull jam një pjesë e kësaj historie, se i matë me ti me më, unë damë me një mirë kuptim pikrish për shkak të diktaturës, sepse familja e mamit kishte, si të tush, të tjera bindje, po themi, neve si familje nga babi ishin të tjerë, dhe për të shpëtuar, si të është një familje për të më shpëtu mu, ata vendosën që të ndanë, por në fakt dhe më thënë më ndanë në konë më të bukur të dashuris tyre, po themi. Pra këto janë konsekuencat në fakt të kësaj gjëje. Nuk e se, e kupton, kur edhe me të marë me diktaturë, po themi, edhe me të raf nuk mbijet trupi në një moment, edhe nuk, por kur ajo hynë brënda në shpirt e perceptohet, si të është me një dhunë, të busqeshu, me një dhunë shumë elegante, me një dhunë me kulturë, atere këtu s'di qatë bëjo, këtu s'di qatë për. Shohim një foto tjetër, ja ku është një foto dhe këtu jemi përsëri në Mosgaboj me stërgjyshin të ndë? Gjyshi, që ka qenë një nga themelusit e klub futbol Tirana, është Selman Stërmasi dhe këta dy janë... Janë, kjo është mos gaboj, kur është transmitu për herë parë ndeshja në radio, një ndeshje futboli, midis Tiranës dhe Larisës. Stërgjyshi, Gjemali, ishte sekretari për gjithë shëmi i klubit Tirana, ku u themelu, edhe kur u themelu, se të ushë dhe bashkë me Selman Stërmasin, kanë qenë dy njerës shumë pasionantë. Dhe jo pa qëllim për koincidencë i biri i Gjemalit, që ishte gjyshi, dhe më thëmë im, Galipi, ishte pjesë e themeloj klubin Partizani, që ishte gjithjetën konkurenti i ekipit të Tiranës. Pra, jemi me sportin, si me thonë ashtu si dhe me artin, jemi të lidhur shpirtrisht edhe unë kur shkoj në stadium, po themi që lunë Tirona me Partizonin, unë këm pas një gjuk në Shqipëri, që brënda astarin e kishte bardhë dhe blu. Kurse ka jashtë i kuqë, edhe kur nuk gjeja bilet ke Tirana, e këthesha gjupin mrapqë edhe diqa ke tifozat. Nuk e dip se më kujton ky filmin e famshëm Novecento, që dy njerëzit kanë qenë të detyruar të bashkëtonin fashistët me komunistët për shkak të jetës, në kuptimin në të njëtë familje, ose në një lagje, ose shokët e ngushtë, e këshumë e radhë. Të bënë përshtypje fakti që kanë zotë një lëkë dhe nuk është e vërtet që jeta filloi sot. Jeta e shqiptarve ka filluar herët, kanë qenë bura e gra me fines, me elegancë, edhe kanë ndodhur gjëra, pra shumë keqën e nuk dim, nga që nuk kemi informacionin e duhur, familia ju e mund të ketë për cilë, për ka pasur shumë familje tjera që kanë ardhur dhe nga periferit e Shqipërisë, kur ndryshoj i pushtetet, s'kishin qartë të tregonin me dhije me dera, po në sensin që një pjesë e mire familjeve qytetare, ku do qoftë në Shkodër, në Korç, në Vlorë, në Tiranë, pa dyshim,
kishin një jetë të ndërtuar e solide e cila pastaj u shpartëllua plotësisht. Shohim një foto tjetër nëse është e mundur regjia sepse ja ku jemi këtu tani më në kohën që jetojmë. Po. E dyta është Sonja e vogël, i themi neve, sepse është edhe halla tjetër që është Sonja e madhe. Edhe Greta e vogël. Greta është Greta më e vogël, domethënë Greta e pestë, po themi. Që janë dy vajzat e mia që për të cilat ne bëm sakrificën e madhe për me i dhonë atë që në fakt mendoj që na ka mungu gjithë jetën, që është liria e të zgjedhurit. Erandi, natyrisht një pjesë e mirë e prindërve i bëjnë sakrifica për fëmijët, por kur bëhet për shembull kur shkohet jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe në Angli, në Itali, kudo qoftë në Greqi, padyshim, fëmijët e vegjël që shkojnë atje asimilohen menjëherë në mënyrë të natyrshme me gjuhën e vendit, me mënyrën se si jetohet, me elementet kulturore, me stilin e të jetuarit e kështu me radh. Besoj ka ndodhur amerikanizimi i pakthyeshëm i këtyre zonjushave Sojli? Mendoja se ndodhi, po të regoj vetëm një histori në fillim kur erdhëm, që vajza filloj shkollë, Sonja, dhe më filloj shkojnë në përën shkollë, java parë, java dytë erdhi edhe ishte ashtu këtu, po i kishte sytë me lotë. E dhe shë, që ka baba, tha, nuk e dita, këtu çdo gjë është me kompjuter, më ka marrë malli për erën e librave. Edhe i thash, këtu kompjuter, sepse i dhanë një kompjuter dhe aty në kompjuter t'i bëje të gjitha. Dhe më thënë, në një kohë kur gocat ishim su shumë në shkonim bashkë me rinën në biblioteka, në librari, dhe më thënë, librin e kishin një argëtim shumë të rëndësishëm të tyre, që kur erdhi këtu, ai libër u bë dru, po themi, dhe u kthy në një kompjuter kur gjithë bota ishte mbyllë aty, dhe E ndjeu këtë gjë dhe i thash, s'ka problem, baba, ne mund të rrim një javë dhe mund të kthehemi, ti provo edhe një javë, në qovë se bësh shok me kompjuterin, e kupton, okej, ne kemi artë ti marim Amerikës më të mire në vetë. Kështu që Shqiprinë e kemi aty, është vendi jonë, të gjithë na duan, të gjithë i duan, libra kemi me shumic, në Shqiprinë. Është një marveshje e madhe dhe New Deal që për cilën ka folur Delano Roosevelt. Shohim një foto tjetër, ja ku jemi, tani më... është prapë Sonja e vogël. Tani më fjalë për një zonjush të rritur, apo jo, e cila... Si e ke përballuar ti këtë shqiptarizmin tënd me bojfrendin, a mikun e afërt, a qarë... Sa për e tyri i keni helmuar, sa i keni thënë, I'm gonna do to you whatever you think you're doing to her? No, unë kam të kundër të në fakt. Dhe më thënë... Ti jesë të nipi i Gretës, je... Je liberal. Po, jo, nuk është qështje liberaliteti, por është qështje që unë shqetësohem, sepse këto janë pjesë e jetës, janë gjëra që ne ndodhemi për balë alternativave shumë të mira nga një anë, po dhe shumë të rënda nga anë atjetër, po themë në të formimin tonë kulturar, jo si shqiptar, por si njerës. Dhe unë gjithmonë e pysë Sonjën, por Sonja është, dhe më thënë, ka preferu me zgjedhat, sepse ashtu është, është e for, do gjërat ti ketë në kontrolin e vetë, dhe thotë, nuk dua një baba shok, dua një baba, kështu që mos më pytë. Dhe jam shumë i lumtur që atë është i ka arrit, dhe më thënë, u diplomu në shkollën dhe do të filloj në një universitet shumë të mirë që me një dek që asë nga ka shku në jenë menje, se me gjithë me artë, me sport jemi marë, edhe me financa dhe. Me financa, këshu është ndryshon, të Shtetet Bashkuara të fusin në ullin që ato mendojnë që do të duhet. Në cilin institucion të Shtetet Bashkuara jemi ne këtu? Tu jemi në gjukatën e lartë të Massachusetts, për temi. Dhe këtu është dita që unë u betova që do t'jem një qytetar amerikanë dhe do mbroj interesat e këti vëndi me zemër, me shpirt dhe me gjithë fuqin time. Okej. Gjë që në bërë në Shqipëri, se s'ma kërkoj njëri. Po ne nënkuptuam
Erandi. Ne nën kuptuan që ti do ta bëje në Shqipëri. Do pastaj Amerika do është deklarative, çdo gjë është shumë e deklarueshme. Mirë, shkojmë në një foto tjetër, regjia të lutem, sepse dhe këtu vim tani tek elementet artistike që të kanë bërë ty atë që je, në kuptimin. Të mungon ty skena e Shqipërisë në një kuptim ose televizioni? Më mungon aq shumë sa bëj gjithçka që këtu në Amerikë të çaj me atë që më ka beku Zoti, me atë talent që e kam, domethënë më ka dhënë Zoti pikrisht për me qenë pjesë e skenës, për me arrit që të si thosh mos në fund të fundit jeta është një ditë do vdesim të gjithë, asgjë s'do marrim me vete përveç asaj çfarë duhet ta shfrytëzojmë këtë kohë që të kalojmë sa më mirë, të bëjmë jetë sa më të mirë, edhe të vëmë në shërbim të komunitetit ose të njerëzve që na rrethojnë atë çka kemi ne gjën më të mirë. Dhe kur vjen puna për të kujtuar disa nga arritjet e realizimeve që keni patur, çfarë, për shembull, Oranin e shoh, Oranin natyrisht, kolegët e Portokallisë, kur ti kujton Portokallin, çfarë ndjesie ke? Kur kujtoj Portokallin, kam ndjesinë më të lartë që mund të ketë një artist, si thosh për atë gjë. E shoh si një i shef materialet e tua të xhiruara që janë në YouTube? Me të thonë jos, po për shkak të kohës, jo se nuk kam qef dhe unë të kem atë kohën time dhe të ri, sepse ato janë sa materiale që unë qikur i kam ndërtu, qikur i kam shkrujt, kam pas kërkesa ndaj vetes, si thosh, sepse nuk e di, për rastësi, po e kam parashiku që do të vi një ditë që një material është i bukur, një gjë është shumë e rëndësishme, kur ajo gjithmonë është koherente. Dhe materialet e mija në çdo kohë që po ti dëgjosh edhe ti shikosh, ti ngëllojnë si kur t'jenë bërë dje. Kjo është ajo pjesa. Bëndot një artist, si përte mund të ndryshoj jetë, për shumë të jetë një artist i skenës, i ekranit, pasaj shko në një vënd tjetër, ose jo, ndoshta, edhe kur qëndronë në Shqipëri, meret me një profesion plotësisht tjetër, i mungon skena? Këtu një nga, dhe më thëmë, veçorit që është, unë nuk di artist tjetër që këtë ardhet këtë vazhdu tjetë marë me artin e ti. Dhe kjo ka qenë një nga sfidat e mija, po themë, dhe një nga arsyet ku unë kam gjetë bashkëpuntorë, të mi, besnik dhe shumë të dhënë pas asaj që ka pas të mirë Shqipëria. Kanë qenë, në më dhëmë, producenti dhe menageria ime, të cilët janë dy njerës që kanë profesione sigurisht të rëndësishme për artin, por as pak si artist, por vetëm për inisiativën, për kurajon dhe për vendimin që unë ka marë, dhe e kemi arrit të bëjmë të pa mundurat këtu në Amerikë për komunitetin edhe për si thosh edhe për Amerikanët, se në fundit, si thosh, arti kur shpërndahet, pastaj ka atë, e gjen vetë rrugën e ti. Okej, regjia, shkojmë në një foto tjetër? Po, kjo është, ajo ishte foto nga kopshti me dallandyshe që ka qenë shfaqja e fundit që unë kam luajtur në Shqipëri, e vën nga Kiqo Londo, kopshi me dallandyshe, dhe ajo ishte Ariola Demiraj, po është një nga shfaqjet, është një nga rolet të cilat mua më ka shkaktu ndryshime në psiqikën time dhe në ndërgjegjen time. Pikrisht është Harry, është një njëri naiv i thonë të shikto, po unë së besoj, i cili e do shumë të bukurën, e do shumë femërën dhe gjenë një femër në rrugë, e merë në shtëpi, vendos të bëjë zonjën e vetë, dhe ajo, duke qenë se ishte një femër e rrugës, dhe me thënë, kishte një zanat të atilë që punon të gjithë kohës, dhe me thënë, nuk rinë të do të papunë si një zonjë, dhe u lidhë me gjagjaj. Ti të dy u bënë bashkë, e mbyllën këtë në qmendin dhe filluan të akzojnë. Dhe e gjithë shpaqja
flet pikrisht për atë subkoshën njerëzore e cila na torturon ose na ngre në qiellin e shtatë. Natyrisht që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijnë artistë, këngëtarë të njohur, atje ka një komunitet tani më të rëndësishëm, bëhen aktivitete, njerëzit janë shumë të ndjeshëm, duan të kënaqen, brezi i ri që ka lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëgjon me shumë kuriozitet nga kanë ardhur gjyshrit, prindrit, po dhe nga një çik shqip shumë pak ka. Për shembull, si ishte aktiviteti? Me thëmë drejtën, ne bashkë me Elisabetën edhe me Nikolini, gjej rastin ti falenderoj si të publikisht, sepse s'para ndodhë këtu që të kemi këtë pjesën, që të kemi mundësi të bëjmë një falenderim, sigurisht për të mirë, jo për reklama dhe për gjërat, si këto bëjmë vetëm për... Por gjej rastin për tëtë, sepse më kanë dhënë shumë kurajo, që ne të arrim të fusim, të ndryshojmë atë pjesën e argëtimit të shqiptarve në formatet të ndryshme. Momentalisht ne jemi duke marrë me një shfaqje teatri, që quhet stand-up serenat, bashkë me Mariza Ikonomin, që është edhe ajo këtu, dhe po përpiqemi që të deportojmë tek ke publiku, ke komuniteti shqiptaro amerikan në përmjet formave të artit të cilat bëjnë diferencen në kuptimin edhe të teatri, për shembull, është sa i vështirë duket, po aq edhe efekt ka ke njerëzit, sepse këtu në përgjithësi, nga që kanë një ditë pushim, njerëzit përpiqen t'i bëjnë të gjitha atë ditë. Dhe atë ditë duan të hanë të pinë, atë ditë duan të kërcejnë, atë ditë duan muzikë, atë ditë duan të shkojnë ke varrezat, atë ditë duan të shkojnë edhe të bëjnë plazh. Domethënë, kjo gjë nuk arrin të realizohet. Sa e madhe është kjo dashuria që shohim në këtë foto? Kjo është një dashuri e jashtëzakonshme. Mariana është një nga aktoret e mia të, me thonë, të preferuara, dhe me vërtet, sepse është aktoria e vetme shqiptare, e cila i ka në poret e saj të gjitha zhanret skenike, që nga komedia, drama, filmi, televizioni, edhe është një grua tek e cila unë vërtet jam, them që kam pas fatin që kam punu në Portokalli, dhe më ka mësuar shumë nga pjesa njerëzore, sepse unë kam qenë një qikë harakat si natyrë, dhe më thëmë vetë nga harakat në kuptimin e mirë të fjales. Harakat artistik. Po, ka qenë një... është një zonë. është një zonë që, dhe më thëmë, nuk njifet aq publikisht për këtë pjesën njerëzore të saj, por vetëm për ato gjykohet nga punën vetë. Unë ja njohë këtë pjesën që thua ti, ke shumë të drejtë. Duhet të flasë pak për aktorët me origji shqiptare ose shqiptarë, cilë Shtetet e Bashkuara të Amerikës mundohet të çajnë në një ambient me konkurueshmëri të lartë, natyrisht me lidhje të forta, edhe për ku kërkohet të kesh ndoshta edhe pak fat mbase networking. Për shembull, ky është një nga artistët që konsiderohen të realizuar nga pikpamja nga këndvështrimi i shqiptarisë. Po ndërkohë, për shembull, atje çfarë ndodh atje, apo është një vend shumë i madh, ti nuk mund të thuash, nëse ti nuk je Robert De Niro ose Al Pacino, nuk mund të thuash realisht që ja ke dalë. Në të vërtetë, për ata që nuk e dinë, që e shohin gjithë vlerën ke potenciali i një aktori, në fakt në të vërtetë këtu nuk ekziston as këtu, as në Evropë, as kërkund. Është e rëndësishme të kesh një menaxher të mirë. Pastaj ne jetojmë në një kohë ku e paketojmë sapunin dhe e shesim për djathë, dhe ata që e hanë në falenderojmë nga mëngjesi deri në darkë. Rasti Arben Bajraktarat, është unë kam mik nga Franca, në Francë dhe më thënë, dhe a i pati lujtë, kur lujti këtë Taken, dhe më thënë, shumë njerëz ju vunë mbrapa, shqiptar ju vunë mbrapa, dhe më thënë që e gjukun për atë shqiptarin e keqë, për atë, dhe më thënë, shqiptarin kriminelli që dhe kur ne realizum Radio Ilirin, shfaqjen e teatrit Radio Iliria, unë guxova, e kërkova Benin dhe ai nuk e kishte kohën për arsye se kishte edhe projekte të tjera, sigurisht edhe financat nuk ishin mjaftueshëm për të kënaqur një aktor të atij niveli, por unë i gjeta një çelës dhe i thash vetëm dy fjalë:
Arben Barakhtara, i thash, po të kërkoj vetëm një gjë, të na kthesh mbrapsht domin që na ke bë. Për hir të vërtetës, tani dua të flas për një mik të përbashkët. Mondlako, një, do me thënë, them se po punoj njeriu në televizion, apo në teatr, edhe mos ketë bashkëpunuar me Mondlakon si nivel i lartë, jo vetëm artistik e kreativ, por edhe njerëzor, i bje që nuk njef, nuk njef televizionin dhe teatrin praktikisht, në dimensionin e plot. Po, qëfar raporti ke patur, oke, ndërko me Mondin? Mondin kam pasur një raport shumë, dhe më dhe kur mendoja të bëja një figur, duhet mendoja, duhet pyqa Mondin, jo regjizorin. Sepse në të vërtetë, Mondi është heroi vërtet i Portokallis. Dhe e them me shumë bindje... Dhe duhet thënë, nuk më takon mua ta them, sepse ju takon juve, se ju jeni aktorët, po ne kemi punuar në televizion atë ko, përveç njohjes vjetër me Mondin të përjetshme në televizion, mënyra, kreativiteti, po thuaj laboratorik, krijimet avangardiste të Mondit janë, do me thënë, të pashlyshme në kuptimin, ne shohim shumë njerëz që punojnë në botën e televizionit e teatrit, po pak janë ashtu të sofistikuar e kreativ. Pikrish, mbaj më të njerë, kur nëson për kuriozitet, solën disa solucione nga Amerika, këtu i morën dhe ja qunë Mondit që ishin jo për teqë mustachet, jo për t'i vënë, për të pastru këto, me kuru, ftyrën, i mori Mondit, kështu, si e ka Mondit, që e pëtë, që e këto, po që e si rikëshme, po i ka më nëse, unë dukë shumë. Dhe më dhënë, është njëri kreativ dhe mbaj mënë për kushtimi atit ishte që nga qimja e flokut, ti prekej, një parukej, Mondi, dhe më dhënë, aty e bëje hasëm dhe ti nuk dilje do të spektakrë, që nuk të bënde. Dhe të njëjti në respekt që kishte për vetën, e kishte edhe për parukej. Më folë pak për këtë rreth, për këtë balo me maska, për nuk është ky qëllimi kryesor, nuk janë maskat, janë njerëzit mbrapa atyre. Po, këtu është Gent Bejkoj, që të shqe është në Kanada, që është kolegu jonë edhe i Portokallis, është Gjoj, sigurisht, Gjoj këngëtarja, është Bella, që është menageria ime, janë dhe Entela me Dorianën, që janë Mikesha tona, që në kanë ndimu si të tush në të vrullin tonë për para se të bëjmë shpaqe. Ne këtu bëm një band, po themi, ku ishim më të mirët, që umblodhëm pas 20 viteve në Portokalli, e pikrisht janë përthuj se 8% e njerëzve që kryun, si të shdollë për herë parë në Top Show dhe Portokalli. Dhe për fatë, mbas 20 vjetëve, u deshë, si të shumë nga propozova Nikolinit dhe Elisabetes, dhe ata me shumë dëshirë, dashamir, jo, nuk është dashamir. A, okej, një dëshirë e brëndshme, pa. Guzim, me thëmë drejten, ishte guzim dhe më thamë, Eran Sojli, ne do t'ju qojmë në vëndin më të mirë që eksiston këtu në Boston. Ti i bëndot më të mirët dhe i thash po, unë i bëj. Dhe ashtu vë, nata e vitit ri këtu në Boston, ishte një nga mbrëmjet që feedbacku që morëm nga gjithë njerëzit, dhe më thëmë, ishte një natë e parushme që nuk kanë do të njerë në... Në për të paktën sa kanë komunitetet këtu që bëjnë bote. Dhe kërë e pam këtë foto e randit, të bënë përshtypi një gjë. Ne, kjo Shqipëria e vogël, ka një intensitet të lartë të jetuar i brënda natyrës vetë. Po Shtetet e Bashkuara e kanë të shumë fisht, e kanë shumë aktive, e kanë shumë, nuk e koha kalonë shpejt. Ti kupton që të merë mali për njerës, që i ke njohur në këtë vënd e që nuk jetojnë në këtë vënd më. Dhe më dhënë, Genti ka shkuar në Kanada, e të tjerët janë largë. Neve, ju duhet a dini që në këtë vënd, neve kemi malë për miksin, për talentin, edhe për finesën, që një pjesë e madhe e këtyre njerëzve kanë të reguar gjithë kohës në komunikimin me ne.
Është ne kur me Genti takohemi, okay, sepse afër jemi Boston, Montreal, një 5 minutë. 5 orë janë, po në 5 minutë në stilin 5 minuta me orën e shpirtit. Po, është vërtet. Por me të tjerët sigurisht që kam shumë kolegë të tjerë, edhe me Arben Dervishin jam më larg për shembull se sa që jam me Gentin. Por kur takohemi këtu ka një vatër shumë të mirë, do më thonë dhe kjo është sfida e ime personale, që unë të rimbledh pikërisht që ne, artistët që jemi, të paktën, jo vetëm Massachusetts, por në gjithë Amerikën, dhe këtë ma kam premtu, sigurisht Nikolini me gjithë Elisabetën prap, që do t'i ngrejt dhe ne të mblidhemi, sepse jemi po ata njerës të cilve kemi bo me qesh një komp në ditët më të zeza të veta dhe kemi fuqin që ta bëjmë edhe këtu të gjithë komunitetin shqiptar o amerikanët që jo vetëm të qeshin, por të provojnë dhe të mburren me kualitetet dhe potencialin artistik që kemi ne si komp, po flasim, sepse këtu kemi një shans më të madhë, sepse këtu dhe Kosova dhe Malizi edhe Macedonia e Veriut, pra gjithë shqiptarët janë shqiptarë, jemi shqipfolës dhe kemi një fuqi shumë të madhe. Gjithë problemi është sepse dum ato buzin për zgjeri, po mendoj që dal nga dal do të arrim që... Që është karakteriale, partë... shqiptarët duan të gjithë jenë të parët, shkojnë në formatin zdrëngthi. Kam për ty një pyetje... E para që e përmbledh gjithë të bisedën tonë, Erandi, por edhe që je fund bashkëbisedimi tonë. Ti tani je në kohën tënde më të mirë artistike, njerëzore. Shtetet e Bashkuara të Amerikës japin mundësira të jashtëzakonshme, Shqipëria ndërkohë është largë. Çfarë ke ti një... Cila është një shtyse jote e madhe? Për shembull, ti dëshiron që të kesh një... në gjarje spektakulale e Shtetet e Bashkuara, për shumë të ndodhë ajo ëndra, pra të marrësh një Oscar për shumë, të ndodhë një film, të bëjnë casting në një aktivitet rëndësishëm, apo dhe Shqipëria të thretë, edhe që mund të bësh këtu një këthim, qoftë edhe provizor, me një shfaqje të madhe personale, me një stand-up comedy, ose një pjesë teatrale, ose ndoshta një film, ti je regjizor shumë i mirë, je aktor në vetvete, pra ke një lloj vetë mjaftueshmërie në një sens. Pra, në këtë konfiguracion amerikano-shqiptar, për momentin, ku je? Independent. Të shi po të them vetëm 4 gjëra që janë bërë për herë të parë këtu, të cilat i kam bërë unë bashkëpunim, por që i kam dhënë zjarë. Një film e kam bërë këtu, që ishte The Spark, cilin, kur të vinë Shqipëri, gjëja parë që do të bëjë, do të jetë pikërisht premiera e Sparkut, të cilin e kemi bërë, si që thoshte dikush nga aktorët, me rrobat e trupit dhe me paret e xhepit. Që do të thotë se kemi pas një fuqi me aktor të profesionist, po flasë Astrid Çerma, Trimi Gjajaus, gjopse e manin... Astrid Çerma, s'ke nevojë fare të më thuash personazhin. Kam një dobësi të veçantë për Çermën gjithmonë. Edhe, dhe më dhe këtë, bëm festivalin e filmit, për e të parë, festivali filmit shqiptar në një katedrale shqiptar, në katedrale në Shën Gjergjit, që do të thotë është një gjë që ndodhë për e të parë. Pra, të sjellësh filmin shqip, një brezi shqiptaro-amerikan, i cili është në asimilim e si për shkak të jetës edhe të gjitha vlerave, se këtu çdo gjë është universale, por që të ndihen krenar dhe të mburren me atë gjë, dhe më thënë, nuk ishte botë deri më sot, dhe Jakub Noli Film Festival, gjë që ne jemi shumë krenar që nga jo gjë, i dhuruam, si të thush, të gjitha fitimet e festivali, po themi librarisë Noli, librarisë Nolit, dhe një shoqate, Albanian Fighting Cancer, që janë shqiptarët që luftojnë kundër kancerit. Pra, kjo ishte një punë, një përkushtim shumë i madhë nga anajon, po themi një vit projekt, por që
u realizu dhe soli disa të mira, me aq sa kemi mundësi. Shpresojmë shumë vitin tjetër që ata që duan të bëjnë të mira, në radhë të parë ta kuptojnë që arti është ai që kryn një proces të drejtë për drejtë katarsisi ke çdo kush nga ne. Nuk e bën asnjë lloj sistemi, po themi tjetër. Dhe ajo që ka nevojë komuniteti këtu është formimi shpirtëror. Dhe unë kam vendosë që të punoj për komunitetin shqiptaro-amerikan, për me e kriju këtë shqiptaro-amerikanizm si një entitet, si një covë, si një kombësi, po themi, jo me ja heq, por me shkri vlerat shqiptare të marrë që t'ja japë vlerat më të mirat Shqipërisë dhe të Amerikës. Dhe për këtë mendoj që bota është shumë e vogël dhe unë jam si që jam këtu, jam dhe në Shqipëni. Nesër mund të vinë Shqipëni, të hypi avionit dhe të them kam një program timin për të bërë. Por nga ajo që shoh unë, ti ke gjetur vokacionin. Do më thënë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe është gjë jo e vogël, është gjë e jashtëzakonshme. Dhe dua të besoj që shqiptaro-amerikanët atje, të vjetur apo të rinj, do të dinë të bëjnë pjesë e një projekti të tillë kaq të rëndësishëm. Më pëlqen shumë si e the se ke gjetur vokacionin, po unë mund të kem gjetur dhe belan, po se kam kuptuar akoma. Vokacionet janë belara të pranueshme, edhe që e bëjnë jetën më të bukur. Të falenderoj me gjithë zemër Elandi, vajzave çdo gjë të mirë të bukur në Shtetet e Bashkuara dhe ty shumë sukses për projektet e ardhshme. Në momentin e parë që ti vjen në Tiranë, dua që të vish në studio, që të flasim gjëra gjatë për ato gjëra të mira që ti do vësh në Tiranë kur do të qoftë që do të vish. Kisha një kërkesë për juve brenda mundësive për kaq pak dhe mendoj që të takon si një figurë emblematike e disa prezave. Neve po mendojmë dhe kemi nisur punën për një trup kabareti këtu në Amerikë shqiptaro-amerikane. Dhe nëse do të kemi, si thosh, fuqin ose atë vokacionin që ta çojmë deri në fund, unë të propozoj që, nuk të propozoj, them që e ke për detyrë të hypësh avionit dhe të vish ta prezantosh këtë gjë për herë të parë, ashtu siç ke bërë me gjitha projektet e tua që ke qenë i pari dhe ke ngulur, si thosh, gjithë vëmendjen tek ato projekte që megjithëse ti nuk i bën, prapë ato vazhdojnë të bëhen me idenë që është ajo. Mezi po presi ta realizoni ju, sepse jam i bindur që do jetë një projekt i rëndësishëm dhe që do pëlqejë gjithashtu. Të falenderoj me gjithë zemër Erandi, shumë faleminderit që ishe me mua. Çdo të mirë atje edhe good luck in America. Good luck Shqipëri edhe juve. Faleminderit. We need it. Kur jemi ju mirë, jemi dhe ne akoma më të sigurt. Se kemi një backup të... Faleminderit shumë, të dashur televizikues, Erand Sojri, koleg, mik i vjetër, artist, aktor,